kur më jepet e tërë qenia jote, ndodh zgjedhja. Ti e kaq e bukur sa më jepet të pyes. Çfarë më jeti? Njeri apo art? Të shoh dhe vjershat e shkruara i gris dhe para teje zbehet çdo varg. Ti e poezia, të tjerat janë proza. Ti e poezia që zbëhet dyer. Ti e frymëzimi që më dehu dhe bota më duket e tëra e larë me djel. Kaq ditë të jetëm për kram e mua, ditë për ditë në rim kaq pranë, sa që më e dashura fjalë të dua u bë e zakonshme si buka që ham. Kur më jepet e tëra qenia jote, marr botën në dorë dhe të fshehtat ja di, dhe puthja përsëritet e bëhet si kopje. Them gjëra të mençura që s'kam poezi. Prandaj ik e më lër deri në mbrëmje, ose largohu një javë se vije të marr. Unë dua të jetoj me mungesën tënde, të krijoj pa ty në vetvete një hall. Më duhet një bosh që kërkon të mbushet, më duhet një qemb që nga brenda më therr, më duhet të krijoj një dimër pa lule. Më duhesh të dua edhe një herë.